Nga kjo e premte, pika doganore kapshtisës është nëbyllur duke pezulluar totalisht levizje në qytetarve në të dy anë të kufirit. Kjo gjë ka bërë që djetra mjetje të tonajit rënd të blokohen në këtë pikë kufitare. Shofer të kamionve në mes të cilve dhe të huaj, thonë se nuk kam pasur informacion të plot lidhur me vendimin e autoriteteve greke. Në no, prezi, pasur në no, të Keni humbje nëse nuk shkoni normale si ska humbje firma. Nuk e kiti gjë zama ka për kalla Jam drejtuar për në Turqi dhe presë që të hape dogana. Nuk e di kur do të ikim. Problem është pala greke. Nuk e di as ku do të shëndroj. Nuk kam as lek. Burda, shim di gjerë. Erda nga Tirana e më thonë që dogana do të jetë mbyllur për dy javë. Do të kthejë mrapa e do të ikim nga Macedonia. Dogana do të qëndrojë mbyllur për një periud dy javore, nërsa përgjatë gjithaksit që lidhë korçën me kapështicën, janë vendosur patrulla policie me që li mos lejimin e mjeteve në drejtim të kësaj pike kufitare. Vendimi për mbylljen erdis i rjedhoje masave shtërnguese anti-Covid që kanë dërmara autoritetet greke. Ndërko në pikën kufitare të Kakavies, situata është paracitur normale, nërsa do të lejojnë të kalojnë drejt shtetit fëqinjë vetëm 750 persona.